që atëherë në ka shkërë mu krej se kur u vranë luft, një në ka do, së kur me pi kafe, vranë se asaj se e kem ditë si luft kur hi në pështon në jetë. A që shtu? Po atë konë kënë shkollë gimnazë, e konë i dasëm në bush. E ta që kanë modert atëherë si nuk i leshin flamur atë adinë. Kur sot i kanë thirë ata shokë të vetë të ndasëm, e kanë thirë dhe këto. Ka thonë, a mu i me sot në morën shkit flamurin, a mu i e mojën flamurin, kanë full bashkë. Ka thonë, për shë zotë, së skuzojnë me në morës, së dërzoj kur. Ka thonë, kush e mërë në agimi, ka thonë, ata e në të utë gjithë kush për veti. Ka thonë, unë e mojë, vi gjomë në ju një alti, ta kamë në alti me veti. Kur i shkua të ndasëm, shkua agimi ndasëm, një kanë dalë shkit mja në alë flamurin. Ka thonë, shu flamurin, ka thonë, nuk e lëshoj, pse, ka thonë, flamurin e juve, au përzihim në juve. Aja u nalim kur, au thonë, mëse mani, ju, edhe na kanë këta flamurin tonë. Nuk o dërzoj për jetë, se dërzojmë për jetë. Vremë bon, brezë bon, e ka plagos, shka, e ka vra, që të gjeshëton, e ka pasonë për te qëpune. Komen, se ka qitë shka u kështu. Komën e ka pas te i poshë plumuin komë, agimi. Kjo kanë zërë altin. Shkam tik, tik, te kalon deku në tokë. E ka gjujtë atin, ju ka thonë shoko ikni. O ratëru për shpija, o në për shpija, o ja u ka hupë tragin. Në për shbashë, në për ka ka nga zotë e din kjo tash. Yrësh, yrësh, o shku të poshtë, s'kanë mujtë mi gjithë shkit. Po shkit si shkit. Shkit nga të motërës temi e në konë që të i kanë pasë. Dy motra i këm pas ndardani që të dhej. Po sa për shërë kanë pas shkam për skajt. E ka po agimin të hinja, aty e ka rujt. Se milicia lidhin shkit që shtu. Kur ja ka pun 30 milis për jere. Këti ha nga buk të motrat. O, oh, përvluja me ta, me agimin. E kanë marrë, hadë e ka thonë ta marrëm. I pas apë thonë shkau, i e ka pa pumat, kumat të dhera data, i e ka nëhek data, kanë qu. Hadë ta qëmë, ka thonë shkit, pi qëmë stanit. Njo kishë pa thonë, ishin konë Beogradit. Kishë thonë, pi lidhin për tenë, ka dhe kështu e nga e më zhage mysim për tenë, mi lidhë, për këtë, që e thonë, si qëmë milicinë, si që ishin. Qa si gjypat shkive. I kishë pa thonë, një një shka, jo, jo. Nuk do me lidhë për ta, për do me qunë stanicë, me i ka du punë krejtë që shkonë. Për din, se kanë lidhë, e kanë shti madhë, e kanë shtu në stanicë. Ka ka du pikë për pikë djali që shkonë puna. Se akum lanë plamurin fëmë. Pse vrave me lisën, a i më gjujti mu që dy duar për i kryen. A i më gjujti mu në ta. E asë kom ditë senë, në hajtë, pausë dritë. Pausë dritë të konë mirë. Kërë këmë një rrugës, krismen, jem dalë vrapë të dyrë, që shtë qemë vëtë. Kërë jem dalë, pëshatë spitalit. Vishë kërë i ka qitë dy gishtat që torë të dyrët. Tha, nëna jem e demokraci. Unë e disha se e kanë vëtë. Së disha shabu me ta, ishë. Vishë i ka qitë për që shtë qenë përzojë. Nëna jem e demokraci. Ashë kuku, demokracia jote. Ashë aje gjalla, ha? Tha që shë e maj fort. Kërë kem shdryp në borë, e ka shdryp qika, se zonë e ka jemi në që kjo, që i ka 5.000, e ka shdryp me vlatë vetë me ta hirin. Tha nënë për i zëtë zotët me sëma dhe mas. Dhe babë, mua babës vetë, për i zëtë zotët me sëma i di mas. Mi disa bori. Vesh se zonë atin me mund sopë. Ju këshin ka pëteshat për gjakri për trup krejtë. Ju këshën bon gjak i zi, adi si në zinjet. Ju kë që kemë përna në ta. Pas këti përjetimi, familje e dërguan agimin në shtetet e jashtme. Por me nisjen e luftës në vitin 1998, a i prapo rikthye duke mbetur dëshmor. Agimi kësh prapo hazën të eshe të që kesë, na janë zumë në usën, oh, minë zitë, ku janë zumë të shkitë, pasoshën se së lëshëshin. Shka u gëzova atë ditë të për agimin, si e nëzurën pasoshën mi a qunë nëmësën atje. Tha shku ku unë më ishën me qëqët nëmësë. Kërë këmë qitë në aeroplanë, më ka dukë si dëja e jemë, po. Kështë e pështë ideali.
Misim ka thirë thi. A pëse më ke që u Shqipën? A shu shpëse? A shme në zista bona, ja bona më pasoshën, letrën, letrat, a. Non, unë i këmë letesh ato që kesë. Bacën se lanë vetën. Për vladë vetë, tha, unë e vinë duft. A di shë në kanë bonë, tha, taneve. Pa shprasë, tha, mblonin ta se lanë. Tha, dhe një herë kemi hekë për gjithë mund shkitë për Kosove. Tha, shpet kemi shliu venin, shpet e zonë veni jurën. Pa shatë zotë, bashkë qështu. Tha, nuk veni shkive, veni jurëna. Na tha, kemë venin tonë. A ty tha, i kemë venin e shajnë tonin. Tha, kur shkive të na jetë venin tonë, si ullon. Shëqërë, tha, si u po luft, tha, mi hekë. Këta tha, na pjetu. Sot ditët e saj shpalosën në sfondin e kujtimeve të dashura.